Me gjithse jemi në sezonën e alergjive, pëlleni po vlën nga do që po shkojmë, prapë se prapë alergjia në barna është diçka gjatë gjithë vitit që mund të na ndodhë, shpesh nga abuzimet që mund të bëjmë, shpesh nga mosnjohuritë që mund të kemi, por që ekzistojnë dhe janë shpesh të rrezikshme për jetë. Po e vërtet, si e cekje jemi në sezonën e pëllenit, mirë po sa i përket natyrës alergjisë me, do të thotë, me barishte, me pëllene, këto inhalatorët, pak a shumë janë sensibilizuar opinioni. Me që jemi në muajin e ndërgjegjësimit të alergjive, tu fokusohemi edhe në se është një gamë gjëre e alergjive, nuk është vetëm poleni i cili shkakton reakcion alergjik. Sfiduese në gjatë punës së përditshme kemi edhe shtimin e rasteve me reakcione medikamentoze. Tani është numër më i shtuar se në të kaluar. Është për shkak se është rritë përdorimi, do të thotë, i medikamenteve. Pacientat të cilët kanë smundje kronike, sidomos këta me probleme degenerative, reumatizmale, të cilët janë detyruar kohë të gjatë për dhimbje të marrin, sensibilizohet deshte organizmi me kohën dhe, do më thonë, interferon me një reakcion të organizmit i cili cilësohet si reakcion alergjik. Mirë po, shumë shpesh kemi edhe rastet të cilët emërtohen si reakcione alergjike, po në fakt nuk janë. Çka janë? Hynë si diagnozë diferenciale. Kemi efekte anësore të medikamentit, apo ndërveprimin mes medikamenteve.